E tash, istihada pra e kishte kuptimin aso rrjedhje e gjakut, pa ndërprerë, edhe në aspektin terminologjik e tregum, domethonë çfarë do thot, ta marrëm tash edhe një definicion të autorit të respektuar të Merakul Felahit, ki ka dhonë një definicion pakës ma interesant. Ma në detaje ka shku. Ki thot kështu: Gjak i istihadas, domethonë i asaj se është e uzërli faktikisht, apo rrjedh nga shkaku i çrregullimeve që i ka në trupin e saj, konsiderohet, thot, ai gjak që rrjedh më pak se 3 ditë. Domethonë, gjaku i cili rrjedh më pak se 3 ditë, ajo është istihadë. Kjo në një. Ose rrjedh më tepër se 10 ditë. Edhe ajo, domethonë, është istihada. Pra, gruaja e cila ka këto probleme, atëherë çka bon ajo? Ajo gru, domethonë, do ta fali namazin. Do ta fal namazin kur do t'i bëjë 10 ditë, edhe pse i rrjedh gjak ende, për shembull, rrjedh gjak. Pse do ta fali? Thotë, unë nuk kum dal, për shembull, prej menstruacioneve. Jo, ke dal. Pasi që janë bo 10 ditë, edhe pse rrjedh, domethonë, pse ke dal? Konsiderohet se ai gjak i pas 10 ditëve është gjaku i istihadas, i çrregullimeve që i ka. Pastaj thot, ose gjak istihada, i istihadës është edhe gjaku i cili në lehoni, në nifas, domethonë, është më tepër se 40 ditë. Në lehoni, vazhdon të jetë më tepër se 40 ditë. Ose ai gjak i cili në hajd, domethonë në menstruacione, e prishën atë, siç e përmendëm, 10 ditën. Po ashtu hinë edhe në disa detaje, po ne do t'i përmendim ato. Po ashtu thot, gjak i istihadas konsiderohet edhe atë që e shef fëmija, foshnja, vajza, vasha, e vogël e cila nuk i ka 9 vjet. Edhe kjo domethonë është, do të thotë se ka mundësi. A keni ndëgju? Vajzë e vogël është, vajzë e vogël nuk i ka 9 vjet, edhe i paraqitet gjak. Ajo çka? Domethonë, thot, konsiderohet ai gjak se është smundje, uzërli është, istihada, ka probleme shëndetësore. Në rregull. Po ashtu, thot, gjak i istihadës është edhe kur gruaja është shtatzanë, është e shtatzanë dhe ka gjak. Gruaja kur është e shtatzanë nuk ka gjak, nuk ka të përmuajshme, a ka? S'ka. E atëherë nëse ka, atëherë ajo është e gjak i kujt, i istihadas. Prandaj, thot, duke u bazu në këtë që i përmendëm, në këtë definicion që e përmendëm, nëse gruaja shef një gjak më pak se 3 ditë, te hanefitët dhe pastaj i ndërpritet, më pak se 3 ditë, 2 ditë, sa bën të jenë 3 ditë, ndalet, 2 ditë. Atëherë çka e shef, për shembull, të bardhat, mund t'i dalin edhe të bardhat, paramendo. Amo ma pak se dy ditë, ma pak se tre ditë falni. Atëherë çka? Atëherë ajo duhet të dije se ato kanë qenë istihada. Domethënë gjak që nuk konsiderohet se është uh, i menstruacioneve, po është domethënë i gjaku i uzëllisë apo i sëmundjes. Po ashtu, nëse gruaja thot nëse lind dhe sheh gjakun më tepër se 40 ditë. Ajo që shtohet mbi 40 ditë kuptohet është istihada, ma këtë domethënë e kuptojmë. Kemi edhe disa rregulla tjera, po unë do t'i kaloj ato, se menjëherë na kapën gjumi, e vetëm i përmendim ato që janë pakës ma interesant, po, thot, çfarë dispozite ka gruaja e cila Hin në moshën madhore duke qenë me gjak. Istihada ka. Domethënë ka gjakun e çrregullimit. Çfarë dispozite ka ajo? Ajo vazhdimisht ka gjak. Si do, do ta vërtetoje për shembull se është cilët ditë janë ato domethënë ditë që janë të menstruacioneve. E, thot, kjo, gru, kjo vajzë do t'i konsideroj pasi që vazhdimisht edhe më parë ka pas për shembull gjakderdhje, ka pas gjak, atëherë ajo do ta konsiderojë 10 ditën si afat. Domethënë do të mundohet më tepër, pse? Se nuk mund të themi, ajo, nuk mund të themi për shembull se uh, ajo ka pas 7 ditë. Pse? Se edhe më parë ka pas gjak. Para se me hi në moshën madhore. E në këtë mënyrë. Ndërsa Kuptohet domethënë edhe pse do të ketë gjak pastaj pas 10 ditëve, sa do ta konsiderojmë pa, pastrimin e saj, e pastër se konsiderohet e pastër, sa? 15 ditë. I harrojmë këto mesele menjëherë. Pa. Po. Pra ajo vazhdimisht ka gjak, ashtu? 10 ditë konsiderohen se është domethënë të përmuajshme, pas 10 ditëve 15 ditë konsiderohen të pastrimit, të pastrimit, se ajo mundet mos shofe të, bar, të bardhë. Të bardhat nuk i shef, se vazhdimisht ka gjak, shembull. Edhe 15 ditë domethënë pastrim, pastaj kuptohet domethënë ajo tjetra është istihada. Ajo tjetra istihada ku i thojshin domethënë ajo si uzërlije apo si rrjedhim i pengesave, i problemeve, çrregullimeve që i ka domethënë në trupin e saj. Uzërlia i ka ato rregullat sikur i përmenda pakës ma herët.